Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Albana Koçiu përmes një postimi në rrjetet sociale ka shprehur mirënjohjen e saj për të gjithë infermierët për kontributin dhe sakrificën e tyre të vazhdueshme për të shërbyer dhe mbrojtur shëndetin e qytetarëve në të gjithë hallkën e sistemit shëndetësor publik. Ministria ka bërë të ditur se 10 vjet të një reforme të thellë të sistemit mjekësor, kryefjalë ka qenë rikthimi i dinjitetit të profesionit të infermierëve. 12 maj njihet ndryshe si dita ndërkombëtare e infermierëve, e cila është shpallur në vitin 1965 nga Këshilli Ndërkombëtar i Infermierëve. Kjo ditë është përvjetori i lindjes së Florenca Nigale, një infermierje e shquar që ka lënë një trashëgimi të konsiderueshme. Profesioni i infermierisë në sektorin e shëndetësisë është i fokusuar në kujdesin ndaj individëve, familjeve dhe komuniteteve të mënyrë që të gjithë arrijnë të ruajnë shëndetin dhe cilësinë optimale të jetës. Sipas Këshillit Ndërkombëtar të Infermierisë, përgjegjësia e infermierëve konsiston në promovimin e shëndetit, parandalimin e sëmundjes, ruajtjen dhe rifitimin e shëndetit dhe paksimin e dhimbjeve tek pacienti.